nderuar shikues, jemi rikthyer prasërish në studio pas një bloku të shkurtër publicitar që kishit në kuadër të emisionit të Fakt Plus. Tashmë jam me mysafirin për ditën e sotme, me mysafirin më konkretisht është deputetja e Lëvizjes Vetëvendosje, zonja Arbërie Nagavci. Mirë se veni, zonja Nagavci. Mirë se gjeta, faleminderit për ftesën. Atëherë, fillimisht e dim, kemi parë shumë lajme, shumë zhvillime brenda Vetëvendosjes, kemi edhe një kryetar të rizgjedhur pas 3 vitesh. Që do të udhëheq me këtë parti politike? Çfarë po ndodh më konkretisht? Ose si është situata tashmë në këtë parti politike? Fakta që po ndodh në lëvizjen Vetëvendosje, mendoj që është një zhvillim që ka ndodhur edhe në partitë e tjera të mëdha. Ajo që është e rëndësishme është që tashmë besoj përveç faktit që lëvizja Vetëvendosje ka 32 deputet, të cilët unë besoj që pa marrë parasysh ndrimeve që i kanë pas në kuadër apo për zhvillimet brenda në subjektin ton politik, do të vazhdojnë të punojnë për interesat e qytetarëve dhe ajo që është shumë e rëndësishme është edhe në aspektin organizativ, tashmë ka përfunduar procesi i zgjedhjeve të brendshme, një proces i pasparimit një antar një votë, që është proces krejtësisht demokratik, të gjithë antarësia e lëvizjes ka pas të drejtë të thotë mendimin, të shprehë mendimin e vet, ashtu sikur se kanë pas mundësi të kandidojnë të gjithë ata që kanë menduar se kanë një platformë të përshtatshme dhe janë në gjendje të udhëheqin lëvizjen, që në këtë rastin tonë ne kishim vetëm një kandidat, kishim zotin Albin Kurti, i cili tashmë edhe formalisht dhe zyrtarisht është kryetari i ri i lëvizjes dhe unë besoj që në betejat që na presin për çdo ditë, betejat politike pra për të bërë këtë vend më të mirë për secilin prej qytetarëve të Republikës, ne do të vazhdojmë të jemi një subjekt i cili në interesin e parë ka qytetarët. Zonja Nagavci, në këto rrethana që ndodhet, ose në mënyrë të themi që është lëvizja Vetëvendosje, zgjedhja e Kurtit në krye të saj dhe kandidimi i tij si shihet nga ana e juaj? Sigurisht, unë e përsëris edhe një herë, lëvizja është një subjekt, është subjekti më demokratik edhe sa i përket demokracisë së brendshme, ka qenë mundësia e hapur për gjithë ata që kanë pas interes për të kandiduar, vetëm Albini, domethënë, e shpreh gatishmërinë dhe vullnetin e tij për të udhëhequr lëvizjen në këtë kohë dhe unë sigurisht se mbështes edhe jam e kënaqur që me një numër shumë të madh pëlqimit të aktivistëve, ai tashmë e ka marrë aprovimin dhe do të udhëheq me lëvizjen. Mundësia ka qenë e hapur përsëris edhe për të tjerët dhe aktivistët gjithandej në Republikën e Kosovës, po edhe në Mërgat, e kanë dhënë mendimin e tyre, ka qenë mundësia që të votohet për kundër ose abstenim, me mbi 90% të votave, domethënë të atyre që kanë votuar, e kemi parasysh që ishte e diela, domethënë 21 ishte një ditë me bor, ishte një ditë e ftoftë dhe duhet falenderuar gjithë aktivistët që kanë shprehur gatishmërinë për të votuar, ka pas një dalje që unë mendoj që është shumë e madhe në krahasim me zgjedhjet e kaluara, domethënë është dyfishu numri dhe kjo e tregon mbështetjen për Albinin, po besoj edhe mbështetjen e antarëve tonë në mënyrë që lëvizja Vetëvendosje të vazhdojë të mirret me çështjet të cilat janë shumë me interes për zhvillimet e vendit. Një dalje prej 34% brenda Vetëvendosjes mund të vlerësohet që është e arritshme në një farë forme? Po, me qenë se numri... Nuk paraqet as 50% të gjithë aktivistëve antarëve të Vetëvendosjes. Po, por e përsëris edhe një herë, domethënë është shumë e rëndësishme që të ndalemi te jo vetëm të procesi. Ne kishim një kandidat dhe duke pas parasysh se numri i lëvizjes është rrit shumë, është një proces i cili me një farë forme nuk ka pas, ashtu si themi, nuk është sikur se zgjedhjet. Nëse shohim me zgjedhjet që bëhen për organit përfaqësuese, qoftë për parlament apo me tutje, e shohim se përqindja është pothuajse e njëjtë. Pra në subjektin e lëvizjes, kur kemi parasysh edhe kushtet atmosferike, po edhe gatishmërinë, në krahasim me zgjedhjet e kaluara, është dyfishim i numrit prej zgjedhjeve paraprake, e me zgjedhjet e para është numri shumë i madh. Pra, mendoj se edhe në këtë drejtim lëvizja Vetëvendosje, sikurse edhe në shumë tema tjera, prin sa i përket promovimit, qasjes demokratike dhe ngritjes së temave që janë me interes. Por, zotri Kurti fitoi ndoshta pa përkraje të shumë deputetëve të tjerë që kanë qenë pjesë përbërëse e kryesisë të lëvizjes Vetëvendosje. E kam fjalën për ata të cilët tashmë vetë se janë ndërhequr nga pozitat udhëheqëse në këtë parti.
Po, tani është zgjedhja e lirë se cilit prej anëtarëve që të votoj ose jo, të marrë pjesë drejt për drejt në proceset cilat e kanë të drejtën, është rëndësishme që e drejta nuk i është mohu askujt. Secili ka bërë zgjidhjen e tij personale ose zgjidhjen e saj personale, megjithatë, domethënë unë mendoj se para se të ndalemi te numrat ose te emrat është shumë e rëndësishme të shohim përgjithësi për procesin edhe për zhvillimet në tutje. Të gjithë anëtarët apo ata të kryesisë apo të deputetëve që kanë dhënë ndërheqje prej pozitave sado që është përmend për gjitha pozitave, domethënë ata kanë jap ndërheqje prej pozitës në Këshill të Përgjithshëm ose antari kryesisë, por të gjithë vazhdojnë me qenë antar të lëvizjes vetëvendosje edhe vazhdojnë me qenë varësisht, domethënë nëse kanë qenë deputet, vazhdojnë me qenë deputet. Dhe unë akoma besoj që votat të cilat apo përkrahjen që e kanë marrë, qoftë si antar të përfaqësues, domethënë si deputet e kështu me radhë, do të vazhdojnë që të realizojnë atë përgjegjësinë që ju kanë japë qytetarët dhe besoj që në këtë pikë, domethënë gjërat që na bashkojnë janë më të mëdha, përkundër disa mospajtimeve që për mua nuk janë shumë të sinqerta, megjithatë është perceptimi individual i secilit prej kandidatëve. Nuk janë të sinqerta. Po, unë mendoj që në këtë kohë të zhvillimeve, Republika e Kosovës ka probleme shumë të mëdha. Të gjithë jemi dëshmitar që me këtë qeveri, domethënë skandalet janë të njëpasnjeshme, janë aq të shumta vendimet e dëmshme dhe veprimet edhe jo logjike, po edhe të dëmshme për vendin, duke filluar prej kryeministrit, të qeverisë dhe të tjerëve që këto çështjet për cilat ne po flasim janë minore në raport me brengat të mëdha që duhet i kishin qytetarët. Domethënë, ne po e shohim se tash së fundi, për shembull, i patëm duke filluar prej veprimeve dhe politike, e pam para 2 dite, për shembull, qeveria e Kosovës mbajti 1 minutë heshtje, është veprim absurd, sepse i kishim për një veprimtar të lirisë, për një komandant të ushtrisë shkrimtarët për Shevës, Medvegjës dhe Bujanovci, dhe të njëjtën kohë për Oliver Ivanovicin, i cili tashmë është i dënuar, ka vendim gjyqësor me 9 vite burg për vrasje të civilëve shqiptar. Pra, kjo është një absurd i llojit të vet, është ofendim ndaj gjithë viktimave civile, po edhe të tjerëve të luftës së fundit në Republikën e Kosovës. Pastaj të mos flasim për problemet e shumta në nënshkrimi i kontratës së fundit, i cili lën shumë pikpyetje dhe do të jetë një barë e madhe për buxhetin dhe do të rrezikojë edhe zhvillimin ekonomik të vendit në tutje. Pastaj e kemi deklaratën për mua shumë absurde dhe të papranueshme të ministrit të infrastrukturës, i cili në mbledhjen e komisionit para 2 dite, kur ju kërku prej deputetit të lëvizjes, zotit se i deu kontrata për autostradën, domethënë e japi një kështu arsyetim banal, sa ajo nuk mund të publikohet, pasi është një klauzulë aty apo një nen që nuk e lejon publikimin, kur kemi parasysh se bëhet fjalë për kontrata të cilat kanë të bëjnë me një lëndë e cila do të financohet prej taksa paguese, për buxheti që sigurohet nga taksa paguesi, domethënë është shumë absurde që të flitet për gjëra të tilla. Dhe plot probleme të tjera, domethënë ne kemi një numër të madh të popullsisë që ballafaqohet me probleme të çdoditshme. Dhe në këto rrethana mendoj që këto janë brenga që duhet të na shqetësojnë secilin prej nesh. Ne duhet të monitorojmë. Do të shqetësohen edhe besoj edhe grupi parlamentar i vetëvendosjes. po flas edhe po funksionon konkretisht. Po flas edhe për ne, domethënë për secilin deputet tonin. Ne sapo kishim një takim të grupit parlamentar, sepse nesër është seanca, e dini që është tirë, është tash vazhdojmë për shkak të papërgjegjësisë edhe të qeverisë edhe të kryesisë së kuvendit, domethënë nuk ka kaluar një kohë gjatë prej se nuk ka pas mbledhje dhe tashmë për nesër është saktu paradite vazhdimi i seancës e cila ishte ndërprer me 22 dhjetor. Dhe në anën tjetër është propozuar seanca e re, e cila është propozuar që të vazhdojë përsëri nesër dhe cila i ka para pa, domethënë sipas thesën, pam që janë diku 19 pika, që është prapë një absurd i llojit të vet. Pra ne jemi të interesuar, ne kishim mbledhjen, i diskutuam dhe ne do të vazhdojmë si lëvizje që të miremi me çështjet për të cilat jemi të thirrur, që janë me interes për qytetarët, duke ofruar gatishmërinë për bashkëpunim me të gjithë, sigurisht me gjithë ata të cilët kanë interes të përmirësojnë jetën e qytetarëve dhe të trajtojmë secilën çështje me profesionalizëm dhe me përgjegjësi, sidomos ne që jemi deputet konform besimit që kemi marrë nga qytetarët. Zonja Nagavci, ne kemi parë deklarime të kolegëve, antarëve të vetëvendosjes,
që bie ndoshta ndesh me mendimin ndryshe brenda kësaj partie politike. Por në anën tjetër kemi grupin parlamentar më të madhin në kuvendin e Kosovës. Si mund të funksionojë lëvizja vetëvendosje? A do të ketë tendencë për mendim ndryshe dhe pakënaqësi nga ana e liderit tashmë të vetëvendosjes? Mendimet ndryshe gjithmonë japin mundësinë që të shohim çështjet për perspektivave të ndryshme dhe sigurisht se secili mendim ndryshe duhet të diskutohet dhe diskutohet dhe në fund vendimet miren me shumicën e varësisht prej çështjes, pra mund të mirret me kompromis, me konsensus ose me shumicën në rast se votohet për ndonjë çështje që është më e rëndësishme. Albini në fjalën e tij, domethënë ju me siguri keni pas mundësi me përcjell deklaratën e tij dje dhe ai e ka përmend se është i hapur për të gjithë, është i gatshëm me bashkëpunu dhe se nuk është një person që hakmerret. Unë besoj në bazë asaj çka personalisht kam pa. Unë nuk kam qenë antare e kryesisë së lëvizjes, por kam qenë antare në Këshillin e Përgjithshëm dhe në Këshillin e Përgjithshëm kam ka pas gjithmonë diskutime. Mbledhjet tona në Këshill të Përgjithshëm kanë gjatë nga 7-8 orë, secili nga anëtarët e Këshillit të Përgjithshëm i ka thonë mendimet e tij, ka pas shumë raste që nuk kemi pajtu, nëse është dashur më marrë një vendim kemi votu edhe është respektu pastaj mendimi i shumicës ose është respektu vendimi. Tani unë e kuptoj se disa personë, do me thonë në rastet të caktuara, dikush mund të ketë edhe një perspektivë pak subjektive, është e natyrshme, tek e fundit ne jemi njerëz dhe kemi edhe emocione, por mendoj që është shumë e rëndësishme që e përsëris edhe një herë që gjithë energjia dhe fokusi dhe puna dhe veprimtaria jonë të bëhet në drejtim të obligimeve dhe përgjegjësive që na kanë dhënë qytetarët. Nuk duhet harruar se në zgjedhjet e qershorit, domethënë ne kemi marrë besimin e shumicës së qytetarëve të Republikës së Kosovës dhe unë e kuptoj dhe e di se ata presin prej nesh të kryjmë punët dhe përgjegjësitë të cilat ata na i kanë besuar. Dhe kjo është, mendoj se në këtë drejtim do të vazhdoj edhe puna edhe e grupit parlamentar. Nuk kemi pas akoma seancë, domethënë së fundi prej para pushimeve, po në seancën që do të vazhdoj nesër, ne jemi prapë të gjithë antarë të lëvizjes, mundësia është të hapur për gjithë dhe unë dëshiroj që të vazhdojmë punën si grup parlamentar, ku sigurisht i paraqesim qëndrimet e lëvizjes dhe vendimet për cilat jemi marrë vesh bashkarisht. Zone Nagavci, dhe një pyetje të fundit për zhvillimet në vetëvendosje. A duhet jetë zotri Kurti ose më konkretisht është zotri Kurti kryetar dhe i të dorëhequrve nga pozitat udhëheqëse në vetëvendosje? Sigurisht, Albin Kurti në bazë të zgjedhjeve të fundit, në bazë të statutit të lëvizjes, në bazë të votave dhe përkrajet që ka marrë nga antarësia, tashmë është kryetari lëvizjes vetëvendosje. Në fjalimin e tij, Albini, edhe kur ka shfaq platformën, domethënë e ka shprehë që ka falendëruar Visarin, zotin Visari Meri për punën e tij të deritanishme. E ka potencu faktin se gjatë kohës sa Visari ka qenë kryetar, domethënë është konsultuar me Albinin për çështjet me interes dhe e ka përmend që ai do të vazhdojë të konsultohet me Visarin, po unë besoj edhe me secilin prej atyre që ka një mendim mund të jetë edhe ndryshe dhe do të diskutojmë të gjithë bashkë për të mirën e organizatës, sepse e përsëris, lëvizja vetëvendosje prej themelimit të saj është marrë me çështje të cilat janë me interes për vendin, i ka diskutuar dhe i ka mbrojt parimet edhe ka folë për tema të cilat për shumë kohë në kohën kur lëvizja i ka ngritë si çështje të tilla kanë qenë të edhe pa imagjinueshme me u fol për ato tema ose nuk i kanë marrë si shumë serioze, por koha ka treguar që veprimet e lëvizjes kanë qenë në interes të qytetarëve dhe të vendit dhe ne kemi qenë vazhdimisht konsistent në qëndrimet tona, kështu që unë besoj që lëvizja gjithsesi se do të vazhdoj që të punoj për të mirën e vendit, aq më tepër tani kur kemi marrë mbështetjen e një numrit më të madh të qytetarëve gjithandej Republikës. Zona Nagavci, çfarë prisni të ketë nga zhvillimet të fundit sa i përket mundësisë për shfuqizim të gjykatës speciale?
Po këto janë temat të cilat sigurisht e kemi përcjell me shumë interes. Besoj që për qytetarët e Republikës tashmë është i qartë se cili ka qenë qëndrimi i lëvizjes vetëvendosje, dhe kjo është njëra prej temave në kohën kur lëvizja i ka argumentuar se pse kjo gjykatë është e dëmshme për vendin, edhe në aspektin juridike dhe politike dhe të ndikimit që do të ketë për të ardhmen e vendit. Atëherë ka pas një insistim shumë të madh të partive të tjera dhe për shkak të numrave që i kanë pas në parlament, po edhe për shkak të edhe të aparatit shtetëror që e kanë pas, domethënë në fuqi, i kanë penguar edhe protestat, po edhe kanë votuar si të tillë. Dhe tani ndodhemi në një situatë të re politike, ku për tekat e individëve të caktuar, domethënë po rrezikohet që edhe një herë të luhet me të ardhmen e vendit, dhe unë besoj që sikurse secilin herë tjetër dhe sikurse për secilin rast që ka qenë me interes, lëvizja do të shqyrtoj me shumë vëmendje dhe kujdes në mënyrë që të marrë vendimin që është i duhuri për vendin. Dhe në asnjë mënyrë nuk do të lejojmë që të bim prej e veprimeve të pandërgjegjshme të personave të cilët për interesa personale apo grupit të personave që për interesa krejtësisht personale rrezikojnë me të ardhmen e vendit. A do të thotë kjo që jeni kundër shfuqizimit të gjykatës speciale? Unë e përmenda edhe parë se sapo përfundum një mbledhje të grupit parlamentar në lidhje me temat apo pikat që janë propozuar për mbledhjen e nesërme, për seancën e nesërme. Kështu që kurdo që kjo do të vijë në kuvend, ne do ta shqyrtojmë me shumë kujdes dhe me vëmendje. Për deri tani e them edhe më tepër, domethënë është qëndrim imi personal, po besoj edhe shumë kolegëve aty në lëvizje, sepse nuk kemi një qëndrim të lëvizjes për këtë. Do ta diskutojmë, analizojmë kurdo që të vijë në kuvend, por unë besoj që lëvizja edhe kësaj radhe, sikurse gjithmonë, do të kujdeset për të mirën e vendit dhe vendimi do të jetë ashtu sikurse pritet të jetë për lëvizjes. Zone Nagavci, a pritni që të ketë një zgjidhje për demarkacionin? Vetëvendosin e kemi parë kundërshtuese të fuqishme të kësaj çështje, e në fakt ka mbetur pa një zgjidhje tash e sa kohë. Po, dhe ju e shihni se edhe kjo çështje, sikurse të tjera, domethënë po shtyhet thjesht për agjenda politike. Jemi prapë në një situatë ku i kemi persona tashmë presidentin e vendit, ish kryeministrin, të cilët kanë firmos dokumente duke mos respektuar paraprakisht procedurat, pra që të diskutohet në parlament paraprakisht. Tashmë edhe këtu jemi në një situatë të re politike, duhet të shohim kur vjen, domethënë, i gjetë materiali, duhet analizohet, dhe unë besoj që qëndrimi në këtë pikë do të jetë ai që ka qenë edhe përpara. Kosova nuk ka dhe nuk duhet të ketë asnjëherë tokë për të folur apo për të bërë kompromise në raport me integritetin territorial të vendit. Aq më tepër kjo është edhe obligim kushtetues, kushdo që cënon integritetin territorial të vendit në fakt bën edhe vepër penale. Por në fakt, a mund të ketë ndonjë ndryshim të kauzës nga partitë të tjera që deri më tani e kanë kundërshtuar? Se si do të mbajnë qëndrimet subjektet të tjera mbetet të shihet. Praktika në të kaluarën e ka treguar që subjektet tjera i kanë ndrru qëndrimet, varësisht prej interesave më të ngushta. Nuk e di se si do të veprojnë tani subjektet tjera. Ne në fakt kemi pas rast me pa që edhe vetë kryeministri nuk ka qenë i qartë, domethënë ka angazhuar një ekip të ri që të analizoj edhe njëherë situatën, të sjell argumente të reja, të përgatit një raport. Do të shohim se cilin verzion, kurdo që e sjell në kuvend, do të shohim se cilin verzion do ta sjell, domethënë sepse e përsëris edhe një herë, tashmë është e ditur, është dëshmuar disa herë, dhe besoj për secilin qytetar të Republikës, është e qartë që ajo pjesë e territorit duhet i takojë Republikës së Kosovës, dhe kjo nuk duhet të jetë një kauzë thjesht politike, po është një interes i përgjithshëm i vendit për të ruajtur integritetin territorial dhe i secilit prej neve, që jemi qoftë deputet, qoftë persona të tjerë që jemi të përfshirë në një pjesë apo një tjetër, po sikurse edhe drejtë e secilit qytetar, sepse ju e dini se ka pas një përfshirje të madhe dhe një interesim të madh të qytetarëve për të penguar këtë marrëveshje e cila ka qenë e dëmshme. Zone Nagavci, të ndalemi pak edhe tek një fushë që ju jeni marrë te masë shumë, ishit drejtoresh e arsimit në komunën e Prishtinës. Çfarë mund të thoni rreth arsimit në vendin tonë në suaza të përgjithshme?
Sa i përket arsimit, unë besoj që edhe këto, tashmë kemi një pasqyrë të qartë nga rezultatet e testit PISA. Ata që janë marrë me çështjet e arsimit, e kanë pas edhe një mendim ose i kanë pas gjykimet e veta në lidhje me zhvillimet në arsim. E dim që edhe në arsim, fatkeqësisht, sikurse në fushat dhe në sfera tjera, persona që kanë qenë kompetent, kanë ndërmarrë politika, të cilat kanë qenë me interesa kryesisht ditore politike për interes të ngushtë të personave dhe kanë dëmtuar shumë sistemin e arsimit në të gjitha nivelet e tij. Gjendja sot është e tillë që përkundër që ne kemi pas dhe vazhdojmë të kemi mësimdhënës dhe punëtorë shumë të ndërgjegjshëm, kemi që punojnë të më thonë me përkushtim punën e tyre, kemi edhe të tillë të cilët qoftë janë emëruar në baza politike ose me anë të proceseve jo transparente, duke dëmtuar kështu sistemin e arsimit përgjithësi. E dim hapje në universiteteve në kohë fushate, i dim vendime që janë marrë të më thonë për rritje page, dhe pse unë mendoj që mësimdhënësit sigurisht duhet përkrahen dhe duhet të motivohen për punën e tyre. Vendimet kanë qenë kryesisht në kohë fushate pa një vlerësim performancës dhe jo në baza meritore. Ajo që do të ndihmonte do të ishte për shembull që të përkrohen mësimdhënësit që punojnë, të motivohen të punojnë më mirë dhe jo të shfrytëzohen mësimdhënësit për interesa politike, sepse kjo e sjellin në fakt në këtë gjendje në të cilën tani jemi. Sigurisht, edhe vitet para luftës kanë ndikuar që të ketë një destabilizim të gjendjes, dhe me thonë ato 10 vitet para luftës, kur filloi të zhvillohet mësimi me një sistem paralel në shtëpia, kështu me radhë, pastaj vendimet me njëherë pas luftës, me largimin e personelit pedagogjik, të me thonë profesional pedagogjik në shkolla, pastaj fillimi i politizimit të shkollave, kështu me radhë, dhe me thonë një varg problemesh, përfshi edhe ato teknike të cilat sollen në sfida të mëdha sot. Dhe sot, për mendimin tim, prapo e përsëris, vazhdon situata ashtu që kemi mësimdhënës shumë të kushtuar, derisa në anën tjetër kemi pas shumë iniciativa të marra me nguti, të paanalizuara si duhet, të cilat nuk kanë japë rezultatet që janë prit, dhe për më tepër nuk ka pas një monitorim, një mbështetje si duhet të punës dhe rezultateve në përgjithësi. Kështu që edhe sot jemi me një situatë kur tashmë po implementohet korniza e re kurikulare në të gjitha shkollat, mësimdhënësit përballen me sfida të shumta, duke filluar prej mungesës së teksteve. Dje për shembull një kolege juaj më pyeti në lidhje me tekstet e gjuhës angleze për nxënësit e klasës parë, të dytë e kështu me radhë, të cilët edhe pse gjuha angleze është futur si e tillë, domethënë në kurrikul nuk kanë tekstet adekuate, dhe nëse ne nuk kanë tekste fare, dhe kjo paraqet shumë problem për mësimdhënësit, sepse kemi parasysh se shkollat tona nuk ofrojnë shumë resurse si vendet tjera, ku tekstet mund të zëvendësoheshin me burime alternative, duke printuar materiale ose pra mbetet krejtësisht në kreativitetin e mësimdhënësve. Pastaj tashmë por kush duhet të kontribuojë në përmirësim të gjendjes konkretisht në arsim? Ju keni drejtuar dikasterin e arsimit në një komunë të madhe që është kryeqyteti i vendit tonë, Prishtina. Si ka qenë ky dikaster gjatë kohës sa ju keni udhëhequr? Tani, unë jam e sigurt se në komunën e Prishtinës kemi marrë disa iniciativa të cilat besoj se kanë rezultuar të suksesshme. Të gjitha ata që janë punësuar, qoftë drejtor të shkollave, mësimdhënësit, po edhe prindërit, kanë pas mundësi me pa prej së afërmi, sepse ne sot mund të flasim gjëra që na pëlqejnë, por është fatimirë që janë vetë komuniteti i shkollave, po edhe prindërit që kanë mujtë me pa punën tonë. Unë nuk pretendoj që është përmirësuar gjithçka, sepse jam e vetëdijshme që edhe sikur sado që s'na ka mungu vullneti edhe puna edhe përpjekja në këtë drejtim, ka akoma shumë gjëra që duhet përmirësohet. Ne kemi punuar shumë në aspekt të mbështetjes së mësimdhënësve, jemi kujdes shumë të rekrutimi i stafit, domethënë gjatë kohës sa unë kam menaxhuar me këtë proces në komunën e Prishtinës, vetë se ishte e ditur që rekrutimi i stafit nënkupton punësimin e atyre që janë më të përgatiturit, i kishim vendosur kriteret, gjithçka ka qenë krejtësisht transparente, domethënë kanë qenë kriteret e përcaktuara sakt. Pjesë të paneleve intervistuese i kemi pas personat kompetent të fushës së arsimit, domethënë edhe nëse nuk kanë qenë nga drejtoria e arsimit, pra kemi ftuar persona kompetent në mënyrë që të sigurohemi që i kemi zgjedhur mësimdhënësit më të mirë, sepse janë
ata që ka një rol të jashtëzakonshëm në mësimdhënien e tyre me nxënësit. Njëjtë kemi vepruar edhe në përzgjedhjen e drejtorëve të shkollave, domethënë intervistat kanë qenë publike, komuniteti i prindërve, i mësimdhënësve, gjithkush që ka pas interes, ka mujt të vi dhe të shoh prezantimin e planit zhvillimor nga kandidatët për drejtor ose kandidatët për drejtorishat të shkollave. Ka pas një bashkëpunim shumë të mirë institucional me institucionet e tjera, po edhe me organizatat jo qeveritare që kanë vepruar në fushën e arsimit. Jemi mundu me i fuqizu aktivet profesionale, kemi organizu shumë gara të diturisë dhe jam shumë e kënaqur që kemi pas nxënës që kanë arrit rezultate shumë të mira, jo vetëm në Prishtinë, po edhe në nivel vendi, po edhe në garat ndërkombëtare. Dhe jemi mundu që sa i përket infrastrukturës, sepse unë kam dëgjuar që vërejtjet më të mëdha sa i përket punës sonë, sidomos gjatë kohës së zgjedhjeve të fundit, kanë qenë se nuk ka pas ndërtime të shkollave të reja, por ne arsimin nuk e kemi pas si infrastrukturë, si godinë, si ndërtesë, po e kemi pas si proces, si mësimdhënie, si mësimdhënie. Jo se nuk është e nevojshme të ndërtohen edhe objekte të reja, por jemi mundu shumë edhe në pajisjen e shkollave me kabinete dhe me laboratore, të me thonë gjatë kohës sa unë kam qenë në drejtoritë të arsimit, Komuna e Prishtinës ka pajis 102 shkolla me kabinete dhe me laboratore, pastaj në të gjitha shkollat nënvjeçare kemi bërë këndet e leximit, sepse konsiderojmë se leximi është jashtëzakonisht i rëndësishëm për zhvillimin e nxënësve dhe një kujdes të madh kemi pas edhe te zhvillimi i arsimit parafillor dhe parashkollor, domethënë ju e dini se i kemi kushtuar kujdes hapjes së çerdheve të reja dhe kjo jo vetëm për të dërguar fëmijët prindrit të cilët janë të punësuar, po për shkak të rëndësisë së jashtëzakonshme që ka edukimi i hershëm në zhvillimin në përgjithësi të fëmijëve. Dhe këto çerdhe, sidomos çerdhet e reja me bazë në komunitet, domethënë janë menaxhuar edhe prej Këshillit të Prindërve, ka qenë një model i ri i cili po reflekton si shumë i suksesshëm. Jemi në minutat fundit të bisedës, të ndalemi pak tek drejtoria e arsimit tani në komunën e Prishtinës. Si e shihni udhëheqjen e këtij dikasteri nga një parti bashkë në koalicion, me që ju veç se keni udhëhequr? Tani kjo është ka qenë propozimi i kryetarit të komunës, zoti Shpendameti, i cili pastaj e mori mbështetjen në Këshillin e Përgjithshëm të Lëvizjes Vetvendosje. Unë besoj se kryetari i komunës, zoti Ameti, do të vazhdoj me implementimin e politikave të mira arsimore, sikurse edhe në përgjithësi në qeverisje. Pra, unë akoma besoj se kam shumë mirë kuptim dhe respekt për punën e kolegëve të mi në drejtorinë e arsimit, bashkë cili nda rezultat që e kemi pas, dhe me thonë e kemi arrit të gjithë bashkarisht, ka qenë edhe puna dhe angazhimi dhe përkushtimi i tyre. Dhe tani pa dash të komentoj për drejtorin e ri ose për subjektin që është në koalicion, unë besoj që kryetari i komunës si personi i cili ka autoritetin për emërimin e drejtorit, po edhe për monitorimin e punës së tyre, do të monitoroj drejtorin dhe punën e drejtorisë dhe do të sigurohet që gjërat të shkojnë konform politikave arsimore që i ka përcaktuar. Mendoj që është një gjë e mirë se zoti Salihu vjen nga fusha e arsimit, ai e njeh, domethënë, natyrën e punës, kështu që shpresoj që rezultatet do të vazhdojnë të jenë evidente. A ka pasur pakënaqësi brenda Këshillit të Përgjithshëm të Vetvendosjes për emërimin e 2 drejtorëve në këto dikastere që tashmë janë në komunë të Prishtinës? Në mbledhjen para zgjedhjeve, në mbledhjen e Këshillit të Përgjithshëm para përfundimit të zgjedhjeve lokale, ne kishim marrë vendim që në nivel lokal, domethënë t'ju lejohet hapësirë kryetarëve, kandidatëve të zgjedhur që ata të bëjnë para koalicione dhe qëndrimi i përgjithshëm ishte që të mos bëhet asnjë koalicion dhe para koalicion me Partinë Demokratike të Kosovës për shkak të performancës së dobët dhe për shkak se është fajtori kryesor për pozitën cilën ne ndodhemi sot. Dhe në anën tjetër ishte një qëndrim i përgjithshëm që në komunat ku i kishim subjekte të cilat kanë qenë në qeverisje, për cilat komunat kanë qenë të pakënaqura me ato qeverisje, në parim të mos bëj koalicion. Domethënë secili kryetari i komunës, në këtë rast edhe Shpendi, edhe Mitahiri, edhe Qëndroni, i kanë shqyrtuar mundësitë e veta në mënyrë që të kenë edhe shumicën në kuvendin komunal, duke e vlerësuar si një
trup shumë i rëndësishëm për zhvillimet në komunë dhe pastaj para koalicionit që ata i kanë bërë, i kanë sjellë në Këshillin e Përgjithshëm. Edhe kemi diskutu bashkarisht. Unë e përmenda edhe më herët që në Këshill të Përgjithshëm të Lëvizjes dhe në forumet e tjera, ne diskutojmë, nuk mund të them pakënaqësi, ka pas diskutime. Unë personalisht kam pyet, sepse e di që është diskutuar në media, kam pyet se si është vendosur dhe pse është vendosur që ky dikaster të ndohet subjekteve tjera, sepse ndoshta edhe për shkak të punës që unë e kam bërë, e konsideroj shumë të rëndësishëm për shkak të politikave arsimore dhe sepse personalisht besoj që zhvillimi i shoqërisë dhe përmirësimi mund të bëhet dhe është i mirëfillt vetëm nëse ndodh nëpërmes të arsimit, por sigurisht edhe me tahirje dhe shpendje e kanë paraqitë dhe kanë shpjeguar para nesh se si kryetar, pra ata janë autoriteti më i madh ekzekutiv dhe vendimarrës në nivel të komunës dhe se ata do të sigurohen, do të monitorojnë punën e secilit prej drejtorëve në këtë rast, jo vetëm të drejtorisë së arsimit, dhe se do të sigurohen që të jetë performanca atyre të jetë mirë dhe sigurisht na e kemi dhënë besimin për shpendjen këtë rast, pra marrëveshjet para koalicioneve që janë bërë nga kryetarët, janë votuar nga Këshilli i Përgjithshëm dhe kanë marrë mbështetjen prej Këshillit të Përgjithshëm të Lëvizjes, kështu që unë uroj dhe shpresoj që të kemi rezultate sa më të mira në mënyrë që të jenë në interes dhe të çojmë përpara edhe komunën e Prishtinës, po dhe vendin përgjithësi. Zone Nagavci, faleminderit për kohën që gjatë të ishit në Fakt Plus sot. Faleminderit juve për ftesën. Të ndëruar shikues, faleminderit edhe juve që na ndoqët deri në këto momente. Kishit qenë bashkë me emisionin Fakt Plus për më shumë se 50 minuta. Bashkë të takojmë nesër nga ora 16 deri atëherë, mirëmbëjtje.